Drejtoria e Kulturës rinisë e sportit ka hapur thirrje publike për përkraje të organizatave joqeveritare në Ferizaj. Lidhur me këtë, zëdhënësi i komunës Selimarevci ka treguar se përmes kësaj thirrje synohet të përkrahen organizata që veprojnë në Kosovë, por që fokusen e kanë në Ferizaj. Teksa shuma e subvencioneve është 30.000 euro nga 300 deri 5.000 euro për projekt. Tashmë e publike thirrja e radhës nga Drejtoria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, që fokus do t'i ketë organizatat të cilat janë të regjistruar në Republikën e Kosovës, mirë po që kanë fokusin dhe punën në Ferizaj. Këto organizatat do t'i jenë kryesisht ato që mirën me kulturë në komunën e Ferizaj. Ju e keni pa që kemi, Drejtoria e Kulturës ka paraqit edhe shumat me cilën do të subvencionohen këto organizata, apo do të organizatat fituse. Është shuma totale, dikon do t'jetë 30.000 euro që do të subvencionohen këtu, është nga 300 euro projekti deri tek 5.000 euro. Normalisht këto përgjithë do të bëhen nga komisioni blerësues i komunës së Ferizajit, në cilën do ta emëroj Drejtoria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Ne përmes televizionit tuaj i bëjmë thirrje gjithë organizatave joqeveritare të komunës së Ferizajit, në këtë rast sidomos pjesës të rinisë të komunës së Ferizajit, që të kenë ndonjë secili nga ata që ka ndonjë ide rreth kulturës, të aplikojnë dhe normalisht shuma nuk është shumë e madhe, mirë po kryesisht projekte që janë më inovative dhe cilat, po thëmë e njëherë, janë fokus kultura në këtë rast, në këtë thirrjen e radhës, do të shpërblejnë, do më thënë, apo do të shpallën fitus dhe po shpresojmë shumë që numri i aplikuesve do të jetë i kënaqshëm në këtë rast dhe të përzgjedhë nga komisioni blerësues ato projekte cilat janë më të mirat për qytetarët e Ferizajit. Marevci po ashtu tregoi se vlerësimi bëhet prej komisionit, ndërkaq për ankesa eventuale është po ashtu komisioni i veçantë. Drejtoria e Kulturës e ka komisionin blerësues se për këtë projekteve, thashë një herë prej duhet jetë i shkruar mirë, pastaj duhet jetë edhe ideja e qelluar edhe gjërat e tjera që i kërkon një projekt dhe më pastaj pasi të shpallën fitus, është edhe komisioni i ankesave që është në kohët të drejtërisë dhe varsisht se kush mendon që ju bërë i padrejt, atër është komisioni i blerësues i ankesave dhe pas gjithë kësaj, dhe më thëmë pasit në shkruar kontrata mes organizatave dhe drejtërisë e kulturës Rinisë dhe Sportit, në mareqë pasaj ka dhe komision në bikqërës për atë projekt se sa ka shkuar projekt dhe sa është zbatuar dhe normalisht pastaj edhe bëhet raporti final i cilës organizatës të t'i drejtohet komunës e Ferizaj në këtë rast drejtërisë dhe më pastaj bëhet edhe pagesa e gjithë këtyre i pranohet pagesa apo nuk i pranohet pagesa të varësisht prej projektit me cilë ka aplikuar organizatën fjallë. Afati për dorëzimin e propozimeve është deri më 18 prill.